Jo, për shëndet i Shqipët dhe mirë së ardo, tani videore për gemi, mirë së ardo Shqipët, tani luaj, shumë e bukur, shumë e lezeqme, shumë e natyrshme, ambient i bukur, quhet Farmers Dynasty. On Shqipët një luaj e re që më ka rënë synë, në fakt nuk është e re kështu, dhe me thonë është ka donë për disa vite mirë po, e re në synin tem që se kum po na i herë këtë luaj, nuk e kum njuft, mirë po sot për një. Edhe bashkë me juve kena me lutë këtë lojë. Mirë, po para se me janë njësini, to e po mas pari. Se qëfar grafike ka, edhe në qëfar natyre, to e po shqipe qëfar natyre. Unë shqipe jam një person që e përqe shumë natyren. Si të mas natyren e ka, adhe në fshatit, për shumë diku në pyll, në male, adhe diku ku s'ka shumë kjera makina, ku e nga të vetëm. Edhe që shpeshini këta janë dy këtu të dashuruar. Pse unë jam që këtë djali, jam shumë i sigurt, edhe dashura ime. Edhe ky fëmija këtu që po lundë, me thonë vetën. Qa kemi të bëjmë Shqipe këtu është një loj që kena me punu. Dhe me thonë në fermë. Në fermën tonë, në fshatin tonë. Dhe me thonë qëtu në që se shikoni pos ka alo shpia qëtu. Që dhe me thonë ina me një fshat qitë, adi. Edhe një natyrë shumë e bukur. Shqy që penis me lojë new game edhe të akshyrë me qëfar loj është kja. Dhe me thonë është një loj që kena ma shumë aktivitete me bo. Sa i përket kësoj lojës jo veç në punë. Po ka mundë si shkojna dhe në kish, mu farë, shkojna në marto. Nëse nuk po dëm, ju ka dhukoh shumë sene këtu, po s'po dëm mjau pun spoiler, s'po dëm mjau të regu se nashtë a thani, okej. Okay. Ate njës po kom qep mjau kalzu, mirë, dhe me thonë, po më thëtë, vëshpak, dhe me thonë qështu mu i me këshur ma open se ku jam, okej, okay, ka shumë sene këtu, me bojnë e to e po, autobusi, me shku me bledi që kanë market, me bledi si të me thonë traktora kësi sene, këtu është mullini, ku e blun, milin, misrin, qëto senet, edhe unë është për në kalzën është rast 7, është i pari, Gusht, është dita e Thursday, e njëte. Okej, okay, apo do ka me fol me qëtë personin. Hello, I'm your neighbor. My name's Oliver. I've been looking after this farm since your grandfather passed away. Nice to meet you, Oliver. I appreciate your help. So this is my heritage? Yes, this nice farm and piece of land are all yours now. Welcome to our little county. Thanks. I don't know much about farming, but I'm a quick learner. I'm sure you'll fit in just fine. We're all good folk living here, and we help each other out. Please follow me. I'll show you around. Okay, si shpeshini që për kjo kuka, Oliveri, kuka një person dhe me thonë që është këtu si kojshi jemi, edhe po thotë pasi baba ytë, grandfather, babgjyshi, ytë ka vdikë, ka ndërru jetë dhe me thonë të kalon ty këtë ferma. Dhe me thonë kjo këtu ferma që po i shifë një është gjithë e imja tani. Dhe me thonë unë e tha jem kujdes pak tha, pasi ka ndërru a i jetë. Tha pasi e rritë tha titër, dhe me thonë je po burë. Tha të takon tha ty e gjithë kjo pasonia. The farm is quite in a poor shape. Few repairs have been done here. Që që kjo bëdhët është ferma shqipe ku u ka prishi. Kanë shqipe që shku ka brenda ku ka e prisht o vlo. Dhe me thonë mujna me ha, po e në të e po shqipe këtu ku rrinë ljopët. On është prish, dhe me thonë këtë dhe shqipe mu rinovu edhe sa ma shpejt. Dhe me thonë është një loj shumë e bukur shqipe ku kena me rinovu këtë këto. Kena me neq me drosa, kena me bon qysh ka qenu se ma e bukur. Edhe për në ka zënë. Here's your house. The roof needs work, but you can have some sleep here, perhaps, or even store some food. Ok, që kjo ku ka shtëpia ime. Soon you'll see how to do it. Çi kjo ku ka shtëpia jeme që jeni to e po, që tu ne po flen kam. Mir po jeni to e po shipe kulmi, po thot onsht i prisht. Onsht do të thoni çmontum krejt, do të thon drosat kanë kërsitë, janë çmontum krejt. Duhet normal që duhet shipe me rregullu kulmin se nuk mujun me fjet aty për mi. Me mrona se pinaltet atë, do të thon duhet me vendos. Onsht i shtëpia e bukur shipe me mujtun këtu me fjet, me hunger book tonat mi bëhaten. Mir, tani po mkallzon për vendin tjetër. Here's the garage for your vehicles. It's empty now, but I'm sure you'll need it pretty soon. Your grandpa didn't finish the upper floor, but if you can afford building materials, then you can fix the construction yourself. Çi kjo ka garazh da ime, kur unë mui mi vendos makinat, po se për shembull traktorin, makinën tëme, një traktor tjetër, domethënë çon si punës, çapo diunë, domethënë lloj-lloj kësi gjona, çaj përket bojtësis apo rrugës. Mirë po thaj edhe këton duhet tha me rregullu e një tuaj po shqipe që është në është në kondicion shumë të keq. E një tuaj po shqipe mujna me ha pak me këshyrë brenda. Mirë po s'ki qa me këshyrë shqipe është shumë dhe me thonë
Okay, edhe këto mujna me hap me këshu që ako do që i përna kretë me regullu këtë vendin, sepse kjo tani më është pia ime, është baba ma, dhe me thone, babgjyshi ma kalon, edhe këtu nalë që përshive du të me regullu jene të e po, drosat nalë që shka nëro kretë për tuke. Shona tash të këshu me kjo që përna kalzën për të qëkjo tjetra që tu. This is your barn. Empty for now, but you can use it to store hay for your animals. Just fix these holes first, or everything will get wet. Okay, që këtë vend një ku ka si loj, shme thonë, shtolle, ku në që du e moj kashtën, e moj barin, e moj ushqim për kafshët e mija, dhe që tu vi e marrë këtë kashtën, apo qahojnë dhe me thonë këta, dhe me thonë kafshët, shtopioke, edhe i qaj aty në për me hungër. Onsh një vend shumë i mirë shqipe, edhe një vend shumë i bukur për me mujtë në që do me vendosë ushqimin e ty në atin. Se cila shpi e pas ka vendin e sakt për qa onsht. Atin shumë e bukur, shumë e let për me mësu. Edhe që ke e funë e që do besoj. The cow shed is old and needs some work, but it's still solid. You can do the fixes and upgrades yourself. Try fixing those holes first, so your animals stay healthy. I see you've come prepared and have your own tools. Good. Try to fix these doors since it's stuck and won't open. Po më thot tash që ton me rregullu, po thot ka po pak kësi, domethënë si lloj vrima duhet me heq, po thot me rregullu, është e thot. Kështu që na kena më këshir tash pe çysh mujna me rregullu. Domethënë që tash pe ushqim atë që unë mujmi i hungër në ndërkohë që punoj, në to epok të poshtë na kallzon uria 93, ndërsa gjumi është 95. Kur ta shkojnë këta te pushë, na duhet me fjetë dhe me hongër bukë, se për nërëshe nuk mujna dhe me thonë me bjetu vdesëm normal, si njetë rolo duhet me hongër njëri, që tu i kina dhe me thonë që duhet me bon, që kjo është për me bon repair, për me regullu diçka që prishat, kjetë tjetra, okay, edhe njën duhet me na dolë, besaj, okay, ta shë kina këton që punojmë, edhe vina këtu, e mojna shtypët, a i doj po, shikënë sa fort e regullon shqip, e regulluva. Dhe me thonë me që të senën une i qesë dhe me thonë ata se luj paskia edhe drosën edhe e regulloj. E hopa dhe me thonë nuk ko vrima mojnë e to e po e kom regullu shumë mirë. Ah, shumë fort. Okej, okay. Dhe me thonë që se e prejke këton tjetre në kalzën me të zezë. Me të ku që në kalzën se ku është e prisht. Ku dënë mu regullu. Dhe me thonë e to e po shqipë ku po në kalzën. Po në kalzën që tu pak. E lujna që shto. Edhe e regullu më shqipë. E to e po. E kena luj pak, e kena regullu, e mbyllum këtë derën. Ok, shko na folëm tash me këtë burrin. Ky me na kallzu për po na shtin tash. Shpak, ta hekum tash këto, që shto. Mirë. Po më thot, vendëse një skele. Skele shqipen ato që i përdoj ma shumë ata që punojnë për ndërtime me ndërtu diçka. Dhe me thonë, duhet me vendos. Ok, duhet me vendos që tu shqipe. Ose që tu. Për vendosë unë që tu. Që kjo është që bënë skelja. Skelja është për me mujtë me hypë nalt. Edhe na hypëm nalt. Shkollve. Qa është tu. Jej. Ta ullonë të ishtë duke e regullu vetë. Oke, okay, kena hypë të nalt. E ta është duhe shqipe që ta nga mi regullu. Në të epok të është drosat jenë prish. Dhe me thonë dëj jenë tho, ka nëro push. Dëj dhe me thonë paskia ju ka hejke se në vene. Mirë për në të epok që kjo është ferma ime, është shumë e bukur, shumë sene kena me bon këtu. Kena me tani me bon kafë, shtëpjake, mirë. Okej, okay, ku në të shkuaj tash, o të vrapu. Okej, okay, beset që duhet me një kun aton. Mirë, po mas pojve shtakshyri ja muj me regullu në që të venin që tu. Okej. Okay. Muj me regullu edhe që ton. Edhe që ton. Qa shtu. Edhe këton. Ashtu, e një taj po shqipe shumë let e regullon, nuk on shtirë me thonë, wow, sa shtirë me regullu, on shumë e let për me lujtë dhe me thonë shumë e lezeqme, e një taj po shtajnë drosat e reja që e kom vendosë, ta pak si ma në gjyrë tjetër, kanë këtajnë të vjetra, mirë po për regullojnë a njerë mas poj që tonë, pas të shkojnë atë Oliveri poshtë, edhe këshurëmi qa për na thëtaj, ok, op, kështë të ro poshtë, mundak, ok, mirë, ta nojnë a shqipe këtë punë në gjyns, sepse do vina pastaj, njerë për shkojnë ataj poshtë, se na ka thirë. A i veshë më tha ven e këton, atë në vendasë e skelin e dhajt e po është mirë po une për Maroket, shkova nalt me rëkullu, oke okay, edhe që tonë kjo është për traktorin pësoj.
Por me marr këto edhe me shku drejt. Hop. Shumë fort. Tash më çabona thotë që tu ta shakosh këtu. Store harvested grains in the silo. So you can use these later or sell them if you want. Before you use the silo, remember to fix it first. Okay, ti kesh i pe kuka, silo kur unë po muj kam e vendos çaton çe pe korri. Do më thon çapo diun e këtë senat çe korrën këtu misi këto senat grunin, do më thon i vendosi çtu edhe i ruaj. Po thot ose mundesh mi ruajt për mi përdor për veten tonë për shembull me hongër në sen, ose mundesh me shit tha për me bon parë me blesën e materiale më të mira, më të shtrenjta. Take a look at the greenhouse. You can grow some veggies here fast to earn some quick money. Still, you'll have to fix these holes so your plants can grow to a best effect. Ok, kje tjetra që pe kua ka për me mujt me mbjell perime, domate, patate, tranguj, sen e ven, adin, për me mujt tha pastaj me shit, qështu tha mujt me bopore, adin, edhe gjithashtu, është një loj shumë e bukur shqipe dhe shumë përpëqen. Shona ta shumë i ta që po thot që tu. I see your grandfather bought some materials to fix it already. You can use it to rebuild the greenhouse as good as you can. Ok, dhe me thonë mirë, po e një toj po shqipe se kjo këtu është e vyshkur. Dhe me thonë që shu u vyshk, dhe me thonë i ka hub njyre, i ka hub materiali krejt. Duhet me hek që tonë që është si me të kaft. E kjo tjetër e një toj po e ko me të borë që dhe me thonë edhe kjo nuk është bashmirë mirë, po na i kina që tu. Po thot, i ka ble, po thot, mbap gjyshit, po thot, këta metalat. Ate nuk e ka di që ka me dek, ate. I ka ble azër, tha po. Ok, une ja kry. I kena marë, metalat, shkojna këtu, edhe ja nisë mi mdo këtë prej qëtu. E hej, koma ato edhe vendosëm këtë tjetran. Që këne që për që shem të apo, a unë është bukur, a nuk është bukur. Jem të nëreq. Jem të e vendosë këtë rejan. Qa ashtu. Edhe këto e nëreqëm. Edhe këtë tjetrën. You are pretty good at this. I'm sure you'll do well on this farm. Actually, I might have a job for you myself. What is it? Why don't you come to my place and do some fixes to my barn? It's mostly roof that needs work, but some walls need attention too. I don't have much money, but I'll give you my old tractor as a reward. I'm sure you can use it. Ok, shqipe që ke loja ma shumë pëmpëlqen që po folin këta. Dhe me thënë janë të loja që nuk folin njërës i gjvesht i qatë poshtë. Dhe me thënë ata titull nuk folin njërës. Mirë po këta shqipe po folin që pëpën lojen ma të lezeqme edhe ma të kuptushme. Por me mujtë dhe me thënë njëri me vazhdu ma tutje. Mirë po këj shqipe po më thëtë mujë ke mu mësu shumë shpejti. Po thënë këtë punë se po qa që shpo punan. Mirë po thëtë e kom një punë për ty, te ferma jem. A mund është ta me orë me mni mu. S'kam tha pare me të dhonë tha shumë. Mirë po thëtë ta jap një traktër tha si shpërblim. Po më pëlqen. Po më thët, ta shumë në mujë me zgjadhë, po ajo, po për thëmë po, shqipe. Sounds good, I'll take care of this. Ok, qëka e ta shte Holiveri? I'm going back home now. Good luck, and see you. Ok, dhe me thëmë kjo shqipe e po s'ka shpinë që atje lartë që shenë to e po, e ta shkjo është të shku në shpit vetë. Wow, qëfar loje bukur. Kjo e po s'ka shpinë që atje lartë që dhe me thëmë, ko ka gotë shumë e vërtet, kjo loje shumë e në zeshme me kuptu. Ky po shkon atë lart në shtëpi vet, rrugës Oliveri. Wow. Unë do të them jam qetu për momentin, unë muj ose me rregullu ose me shku te ky, do të them për me punu atje, taj, ai më tha, taj apo traktori, tha si shpërblim. Mirë, po shipë nat ke shtu e këshirën në vesh vendin tëm, as po se çka kam unë këtu. Wow, po as na shumë sene që tu duhet me rregullu shipë, ai netoj poshtë bllokat, cikla duhet mi vendosur që kon. Kam shumë sene shipë për me punu këtu. Ej, okej, që tu kena me punu edhe këtu gjithashtu kena me nëreq. Ashtë mirë shqipe na mja njës me qitë repair edhe me njës me regullu dishka. Mas poj që ato është shqipe me regullu, është që tonë që i e lam gjyns parës. O, që shpja i ka tash me këtë senën. Dhe me thonë kjo është e metalit që une dhe me thonë me flex njerë pja i ka dryshkin. Jene të e poqër. Pja ik dryshkin, pastaj pesej mujna me vendos ndoshta me atë me këtë tjetrën. Merë për të shua mujt direkt me morë këto. Mirë, për me vendos direkt atin pa ja ik vyshkin. Qështu. Edhe kësoja bojna qështu. Shumë le zesh me shqipe ke loj. Oke, okay, ke knina është dhe me thonë e mirë. Mirë po,
Osh, ma mirë mja vendos me tolen, do këtë ma i bukur Shqipen. E to e po, sa bukur e to e po? Që shenë të e po e Shqipen, kum regullu sa i përket onës, dhe me thë pjesës ansore, e kum... Ok, edhe shtu posa jet. Që e shtu. Sa i përket pur, Shqipen, kena regullu krejt, e ka edhe nalt shipe për me rregullu mirë, për nalt na vyn me vendos asi lloj skele. Që si? Muj na mi vendos qitu. On shipe shumë lezeshme kjo loj për me mujt njeri me punu. Domethënë mundesh me vendos skele ku dush, edhe sa dush, domethënë është pa limit. Edhe këtu lart, jeni ato po muj edhe këtu me vendos, për me mujt lart me hyp atë nalt, edhe me mujt me punu. Domethënë është shumë e lehtë për një njeri me mujt me punu. Muj na edhe me qitu rebuild. Kjo rebuild është për shembull qitu. Muj na me nëse njerës mujna me bom, besaj ma të tje. Mujna të të shka me bo build. Okej, okay. Mirë. E qesmi që ato tjetërën. Besaj edhe këton kena me mësu qysh me mujt me vund, dhe me thonë cigla blokatin për me mujt me nreq. Mas po e shqipë po hypëm këtu lartë. Edhe pjanismë si parës. Okej, okay, du të mas po e me marë metalin. Me marë metalin për këtu. Na paska non po aje, baba që se pithon po. Bre, bab gjyshë se për nga trona. Inshallah nuk thejet gjoma, inshallah s'thejet gjoma që po hypi këtë nalë, besbese që thejet se jam s'kum hongër buk që dy of dit më kanu pëkillat. Që shpëshje që i pe kena regullu krejt, oke, okay, ashtu paska i ka njerë s'pësha. Mujna që ashtu mdojt edhe dritaren me hop, në njënën, oke, okay, ashtu në ka jetë. Ok, mujna edhe me hop dritaren, njënë toj poshqipe që shekum hop dritaren. Për me mujte mu aeros pak brenda, dhe me thonë me i një arome bukur. Ok, shumë mirë edhe këto mujna mi hop qështu. Nuk është ketë shqipe mi hop, se mos mi hop pak. Qashtu edhe këto, hape, qashtu. Edhe këta, mirë. E kena kry shqipe, këtu ta shoja muj mi heku në këta, dhe me thonë. Ok, besaj nuk mujna mi hek, këta dhe me thonë skelet. Por këta rrinë që tu besaj njerë. Nese se na vyna pet skillet. Qëkën e shqipe njerë të shpja jeme, mas pari, edhe takshyri qysh është për me mujt me fjetën aty, edhe takshyri brenda qysh duket, mas pari të këshyri me hongër diçka. Jënë të e për shqipe ushimi 72, duhet me hongër një mull, edhe një, jena full shqipe, kena edhe qonsh kjo, qumsht, edhe kena peshi, peshk me sos domatesh, edhe kena qumsht, mirë po kondenset, on është i zirë, dhe me thonë të shka qështu. Hopëm derën për me hi brenda. Jënë të e po shqipe dhe shpia jeme brenda duhet me regullu. Ndokët, a pëshin e shqipe. A jënë të i po që të plokat, që të gurzit, që të plokat, që të jenë munges. Na duhet me regullu këto. Pse mos me regullu tani shqipe, ma zirën ashtu ofër vetëm. Ja pojna qështu. Edhe regulluëm, edhe tjetërën. Jënë të e po shqipe i kena regullu. On shumë e thjesht, edhe shumë e lezeshme. Për me mujt një njeri me mësu atë në këtë loj, është shumë e mirë, edhe këtu të me thonë, na do shqipe me regullu, pse se kjo komu bon shpia, jonë, që tu kena me fjetë, mas diku i shqipe në komu martu, nuk e kini i denë se po kom që e kalzu pak për mja u bon lojnë, ma të lezeqme, unë e shqipe komu martu këtu. Dhe me thonë edhe kom e bon fmi pas taj, edhe fmija jem kom e do liash me lujt e shumë sene këtu me bonë, me punu, dhe me thonë kena me pru lopë, qen, kof, shopioke, pula, sene, venet, që kjo është ku është për bep, këtu e në toj po shqipe, kjo është këtu për bep, mujna qëtu mu ullë, pak me pushu, o kjo është mina me shku mja fu gjumë ma spori, qëtu e kina shtrotin apo, jo, këtu e shtrotin do shta i mamit, këta i grus, shtrotin jem nuk e di ku është, ose nuk kam i shtratën e, okej, okay, besej më se kam ti të kunë, okej, okay, këtu për mulo, besej njerës kina nevoj. Që shpëshjet nuk mujna shqipe me fjetë sepse është ditë atin, që kina nevojna ditën me fjetë atin. Ditën duhet me punu, ditën nuk mundet i njeri me fjetë. Ok, edhe që du shqipe duhet me regulluin e to e po, dro sa keqin shpiteme. Që ashtu, ja bojna repair, që ashtu ja vendusim drosat. Ja to e po shqipe sa bukur u vendas shqipe. Besaj se ma vojnë, do shta kina me mujt edhe me bledi shka tjetër për mja shtru të me thonë këti, nej parketa, shka që shtu. Shumë mirë, atë na kena më nëjsen me regullu. Ti bëllu, oke, okay, qëna të katit dytë. Këto nartë a kena nëjsen me bon.
Edhe këtu domethënë duhet më rregullu qita. Pse jo? Edhe këtu. Ashtu. Shumë mirë. Këto është një dhomë tjetër, këto është dhoma nejës, që përshtu ku rejna ka erë. E posta një televizor. Ok, dhe këtu e regulujna. Që ashtu, u regulu. Dishka tjetë e me regulu, nësë besej që ka perë dhe shumë të forë dhe shumë lezet. U këtu ka ka dhe veni për fëmin me lujt për atë bebën. Fëmin tem. Pas ka i me lujt aty. Wow, ok. Shto free hands. Shkojnë apo është dolë mi ashtë. Kërë kapim. Ok, këtu kuzhina. Kuzhin nuk kem duket. O, oh, pos na me hongër shqipe. Po mu ikna dhe me hongër na i sen. Po mu ikna dhe me gatue. Mu ikna me gatue dhe me thone sup domates italiano. Zucchini sup. Dhe me thone këtë qita që pishini mu ikna dhe me thone me gatue na. Mirë, po për momentin nuk mu ikna me gatue, sepse nuk i kena gjonat e tira, dhe me thonë, për me mujtë me gatu. Na duen qatasenet, na duen domate plët. Unë i këm do domate, ama duhet halo domate tira, normal. Okej, okay. E regullojnë alë qëtu pak. Këtu, që komë në këtu, këtu ku ka dhe një dhumë tjetër në shpiteme. A, po drumi. Kjo është po drumi, shqipe. Oh, shikari këta turshit që ishtin grot. Turshit, oh my god. Sa fort, këtu gurzja po qymyr, gurzit zi. Wow, wow. Shumë bukur shqipe taman për me kalu dimrin. Shumë mirë, okej, okay, iku mbi këtu. Mbyllum derën. Edhe këto mbyllum. Edhe këto mbyllum. Dal me shqipe tash me punu, bëll bom a i gare. Iku më jashtë. Mbyllum derën. Edhe këtu shqipe edhe këtu kena shumë me punu. Kam janis mas pare, që tu është mirë që derën që tu me regullu. Repair. Duhet me regullu shqipe këtë derën. Që ashtu. Këtu e mbyllum derën. Mbyllë, edhe këtu duhet me ja vendos qëtu pak. Qashtu. Qashtu, jenë të e poshqipi që që regulova derën sa mirë. Edhe qëtu duhet me ja vendos dhe cigla. Qërë në shqipi sa furt? A jenë të e poshqipi sa furt? Dhe me thonë ku ka vrima që edhe qëtu ka vrim. Që ka në rokt. Edhe këta mujna me regulu, qashtu. Sa furt, e shumë po pëlqena. Edhe qëtu nalë duhet. Edhe këtu. Jene të e po shqipe sa bukur është të bon. Edhe këtu brenda shqipe kena shumë me punue. Pse që tu kena me punu shumë? Se kur t'i bina shqipe kofshët, kur t'i bina këtu kofshët, kofshët duhet me pos një ambient bukur këtu. Amu për momentin nuk është mirë që jene të e po shqipe këtu nalë duhet më regullu. Këtu më duke t'kjo ka si maqin që po vendos ka qosh kjo. Fasule. Dhe me thonë pijat i push i qesë qëtune. Nuk i di që ajnë këta. Ok, ta vendosim atë qëtonë ta regullojna. Shyrë në shqipe sa bukër. Shikane sa bukër e regullova dhe këtu. Edhe kënina do e regullojnë. Ta ashtu. Edhe këto e regullojnë. Edhe qëtu. Shumë e lezeqme. Edhe qëtu. Na. Okej. Okay. Sa ti at pilojnë na shipe? Shkojnë na shipe na mos pore te Oliveri. Okej? Okay? Shkojnë te Oliveri, edhe ta kshir mja që na ka thon me minimum u diçka, për me ta dhonu nëse shpërblim traktorin. Edhe ta kshir mja shipe çfarë shtëpi ka ky? Në natyrë shumë e bukur shipe në të po dhe ju, në natyrë shumë e bukur. Çka ka çto? Place Beehive 250 euro. Dhe më thon ke luaj shipe i ka me euro e ka, nuk e ka me dolar, po e ka taman me euro të Europës. Beehive po thot me vendus një asi maqina, po një asi ku rrinë bletat, që e përpunojnë mjaltën. Dhe me thonë mu edhe që ato me bon, mirë po 250 euro, unë për momentin nuk i kam 520 euro i posta, që ku i kam këtë? I posta 520 euro, që dhe me thonë nuk është një interesant me vendus tash, po shkojnë a njerë të aj burrin, edhe të akshyrimi, ta jep qa traktorin. Normal në do të minimu ati. Ku e pat më shpin kë. Më duke të pat. Shpa ka e tha shpin e kam. Ok, mujna mi akshu shpin. Na, ok. Që të e kam shpin teme. Gjo një unë jem qëtu. Aj personi ku e ka Oliveri. Oh, ku e pas ka sa larg shpin.
Qukaj ka shqipe? Unë jam qëtu nalë për momentin. Jo qeku jam unë. Dhe me thonë qëtu kjo e ka. Po duka dhe pak me ecë drejt. Pastaj, okay, edhe pak po duka me ecë drejt. Ndohë, këta jam mirë të shku, po. Po duka drejt me ecë, pastaj më këthy në djodhë. Unë në përkëthina direkt në djodhë qështu. O, që anë e sen aty? Që anë kjo lejlek? O, lejlek, o. Ej, përshëndetje. Okay, pëse që janë të shku drejt e taj. Okay, drejt e te Oliveri. Se të ma e për shqipe, okay. Po mu i këna shqipe. O, po mu i këna shqipe dhe me ble tok. Po mu i këna me ble ari. Dhe me thonë 25.000 euro me ble 1.87 ari. E hektar, besa janë shqipe, hektar. 1.87 hektar. 25.000 euro. Wow. Unë e shqipe i kam 520 euro për momentin. S'kam pare me ble tok. Qëta po mu i këna me ble. Jënë të e pashë për qëfar detaje ka kjo loja shumë e lezeqme. Qënë e nga te Oliveri, ti një mojnë adi shka që më ka thonë, edhe një të majpë që atraktojnë, edhe përshkojnë me traktorën shpina. Ta një shqipe ka shumë sene këtu me bon, shumë aktivitete, ju këmë thonë, shikane sa senet janë për me bon. Shikane shqipe, a një të e po. Kretë që ta janë për me punu njëri, edhe me bon dishka me transportu, me shku në deti. Qëtu shqipe muj me shku e një të e po ku përshkru në place to relax. Më në shpëtët me shku atje me pushu, më në shqiloj deti. Me pushu, me punu dishka, chill me bon. Ose me familje, ose veta. Dhe janë shumë e lezeqme. Shkojnë atë Oliveri, po me ditë kënë është Oliveri. Oliveri, më ka thonë, më mdoko që më ka thonë, më janë ndërtue këtë në kullëm, dë drosa, më ka thonë Oliveri. Dhe me thonë qëtu qëtu në altë. Ja qesmi këta skelet, ja vendosmi skelet qëtu. Ka jenë më shkollet. Shkollet s'mi ka qitë në këtë. Ose vesh pak, mësë mu i piqeni, na? Në. Oke, okay, që, piqeni na përduka shkollet. A, nga bimi ja këmë bon porës, piqeni na e në shkollet. Dhe me thonë aty nuk bën mi janë zonë vendin, adi? Se ja këmë zonë bash vendin ku aje hop dirën, s'duhet mi janë zonë aty. Oke, okay, qëkojnë anarë, qështu, oke, okay, qëta duhet që bërna mja regullu që shpesha. Repair. Ta shtu, op, rosh pusht. O, oh, ku min, ta jo vrima, ku mropi që tu. O, zë, qëfar ka bimin, qile dirën. Më falin shpe. O, me më po Oliveri, thë, që shmër ke ro ta jo vrima, po ti nre që mas pari, pas ta i shkila aty. Ate, tja regullojnë a qështu. Qashtu, edhe që tonë qështu. Me zisë po presë që be me madhon Oliveri që atë traktorin e poshë aty poshë, ndohë tonë shajtë traktori kuqë, që ko me madhon, edhe pëse që traktori kuqë ko me na krynjeve shumë punë, sepse me traktorin e kuqë, mujna mja lidhë një lidhë se për mas, një asit që mund është me pluga, me dishka me bon. Edhe, me bon tani, me kësit. A di shka me bon. Edhe këtu. Këtë onën e kena krytash edhe onën tjetër. Edhe onën tjetër. Ta shtu. E posa që të maqinën e fort kështë i pëndur. Shumë letë atin për i bënë repair. Ashtu, edhe qëton, edhe dy herë, edhe ja kena kryu Oliverit, ta këshërmi aj apo na e pëta traktorin për një me, a veç fjalli ka pas, veç sa për me nashtin pun. Mirë për kujku ka një person shumë i mirë kjo Oliveri, adi, a kena modi shka mirë regullu. Ok, edhe shtu në fun, se pas na po. Ok, a kena modi shka? Okej, okay, si jam të po që ka dishka mu. Qysh përshjet nuk përshjet që ka dishka mu me nërreq kjy. Po pëse mës duhet pusht, me hi mës ka në najsen pusht. Me regullu. Okej, okay, pusht nuk përshjet dishka. Okej, okay, pëse që të murin që tu mës duhet
Jo, ky muri jo është pësaj është vetë qështu i marum. Ta këshyrë me qështu, na mujna me këshyrë. Okej, okay, a, qështu përdo kam ja regullue. E në taj po shqipe, unë shqipe muj me këshyrë, qështu, që? Se cilën pjesë, është muj me këshyrë për me ditë. Që, Oliveri, ko ka qështu, a? Që më ku ko ka Oliveri? Ko ka të dosh me prej drum, okej, okay, t'ja regullue atë që atonë, shqipe. Koka të dosh me prej drun. Jena shumë kujshit mirë shqipe. Jena kujshin që ja qojna mirë pasha zotin. Shumë mirë ja qojna. Okej, okay. Ja regullojna. Ok, ja ka më di shkat fundit ta këshyri. A këta qenina. Okej, okay. Ok, ja kena kry shqipe. Dhe me thonë shqipe, kjo Oliveri e pas ka dhe një gru e të vetën. Që kjo ko ka gruja vet. Që kjo shqipe ko ka gruja vet. Gruja Oliveri. Ta mojnë të e po nuk ku ka happy. Jeni të e po që shpitela i smiley emoji që nuk është happy. Që se këshur mi Oliveri që që shpitela ti me gjelë. Për që është i knasht. Që të punu ku ka dhe kjo. Dhe me thonë, kësoj për duka mi a kry në i pun. Për kja më gëzua dhe nëse diçka që nuk e di. Që në natë Oliveri edhe të folu me ton. Looking good and solid. Thank you. Now, I don't have much money, but as promised, that old jack bear over there is all yours. It should do well until you can afford a real new tractor, but you can totally start field work now. Yep, my funds are kind of short, but I think I'll need more farming machines. You should talk to people. I'm sure a lot of them will have some work for you too. You'll need a plow. A cedar, perhaps, and I've seen a cultivator already on your farm. Good luck with farming. I will look around. Thank you. Okay, ky burri shqip Oliveri ka kallzue shumë mu, po thot qaj traktori, po thot është i yti tashmo. Mera po thot dorot e kije. Edhe po thot, shumë i mirë koka, pasha zë nëskon po njeri matë mirë se ky. Edhe më tha, mera tha traktori, tha dhe mund është ta vetëm të toka jote aty me punu, tha. E ki tha dhe më thonë aty dhe më thonë plugin e kultivatorin. Mune është ta mjanis dhe më thonë me punu aty. Mirë po thotë, këtë traktor po thotë është i mirë. Mirë po nuk është po thotë aq i mirë. Nuk është aq i mirë sa traktori që kime bliti ma qëtrajt. Mirë po nashi për një herë kena me hecë me që traktorin. Mas dikuri kena me asin një traktor tjetër kena me bli. Ako, okej okay, shipe? Mirë po për momentin e duhet me që traktorin me hecë. Sepse nuk kena njerë pore, i kena 520 euro. Mujna ose qështu me hecë me traktar, mujna ose qështu. Ose mujna, du të edhe mja kol dritët, a e kum kol dritët. Ua, traktar, a, i sa i fort kuka, nalja dritët si ditën s'na vyn. Ha, 23 km nër po hecë. Ish pa, kje që është truz. A, truz kuka. Për me lëshun lërë adi, për me mujt me ejtës vetëne, se s'na vynë lërë, vesh në mukon a i përpjetëze. Atër mujna, okej. Okay. Me që traktër shqipëna kena me bon shumë punë, kena mja lidha cenën për mas, edhe kena brrr, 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 me shkua në këni. Ajde të poshtë. A la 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 la. Ta ullon ti ka fitu një traktër, boys! Taulonti ka fitu një traktor shqipe. E ka fitu taulonti një traktor. Mirë po nuk e diu në maspori. A e kom grun? A kom e bon një grue? Nuk po kuptej shqipe. Su në mazi e pos në shtrotën e grusteme. Ato i bjen që e kom aton. Po mos është aja dikun pushime. Ose edhe në jena vetëm si. Shme thonë, be jena si. Vetëm si bashketojna mos si në martuve. Dhe me thonë rrina që ashtu. Nuk jena martu alo. Oke, okay, e vendosëm shqipe traktorin që tu. Dollëm jashtë nga traktori. Edhe ta ullon të juve për ju thët. Falem deri shumë që e këni shumë që të videon. Deri që tu. Në qofë se shqipe për pëlqen që ke loja. Me të vërtet për thëm. Në qofë se o të pëlqy që ke loja shumë. Kur kena me pru kofsh këtu. Kena mu martue me atë grunë teme. Kena me bon fmi. Kena me pru kofsh. Kena me shtë sen kena me bon ferm. Qofë se për dëne që ato me po. Bëne që të video mas shumë të lojka. Prekje me njerë të lojki. Mas arën që është me modha me bo subscribe. Për mas me up qatë video. Edhe shqipët e mija, deve dhe në rodhe, zoti rritë të tash pasoj e faldum të shqipët e gjithmonet e një ju, miru pafshim, edhe do shqemi shumë shpejt në video të rodhe shqemi, miru pafshim.